Deputetët e Partisë Socialiste në Komisionin Parlamentar të Medias kishin me vete pamje fotografike të protestës së 21 janarit për të replikuar me kolegët e tyre demokratë. Bledi Kasmi, kryeredaktori i gazetës Rilindja Demokratike, ishte thirrur në komision për të dëshmuar atë që ndodhi gjatë protestës së fundit të opozitës në 26 maj. Deputetët socialistë thanë se gjatë kohës kur qeveriste djathta, ndaj gazetarëve ka pasur akte më të rënda dhune. Për këtë sollën fotografitë e gazetarëve që mbuluan protestën e 21 janarit, por edhe të katër viktimave. Debati degradoi në etiketime thyese. Qeveria asaj kohe Sali Berisha shpalli puqist 4 gazetarë, të cilët po bënin detyrën e tyre në katin e 4 të godinës në bulevard. A kuptoni çaj e njëra përse kuptoni? Vrasës jeni ju! Për fjalën vrasës të përdorur nga deputeti socialist, u përgjigjën nën kryetari i Partisë Demokratike, Edmond Spall. Vrasësit jenin tjetër drejtim, nuk janë të opozita. As tani, as kur kanë qenë pushtet, paralelja që po përpiqeni të bëni me 20 janarin është qesharake. I vrati herë ata, po i vrisni për herë të dytë. Keni pas 5 vjet kohë në dispozicion për të zbardhur të vërtetën. Ky debat u parapri nga fjala e kryeredaktorit të gazetës SPD-s, Rilindja Demokratike, Blendi Kasmi. Kryeredaktori i RD-s tregoi para deputetëve arsyen pse shtyu me barierë hekuri kordonin policor tek Ministria e Brendshme në protestën e opozitës më 26 maj. Rreth 4 minuta përpara se të ndodhte incidenti, një protestues është goditur me shkopin gome të hekur, me qafë dhe prava shpine dhe ka rënë pa ndjenja. Ky protestues ka qenë vetëm 4 metra larg. Emri i tij është Kastilot Haskov. Duke qenë se ishte e pamundur, sepse edhe numri i protestuesve ishte shumë i madh, televizja nuk ishte shumë zgjidhje tjetër të tjera përveç se të vetëm mbrohej. Një nga ato zgjidhje ishte ajo që bëra edhe unë. Vendosa të vetë mbrohesha duke vendosur duart te bandiera e hekur dhe duke mos lejuar precipitimin e mëtejshëm të dhunës ndaj si ndaj pjesës gazetarëve, ashtu edhe ndaj protestuesve. Pavarësisht debateve, deputetët demokratë socialist ishin solidar në ndëshkimin e dhunës ndaj gazetarëve. Megjithse nga këto pamje shihet qartë se zoti Kasmi është në rolin e një protestuesi aktiv dhe jo atë të gazetarit.